Për shëndetje Hoxh, çfarë mendoni për Jezusin? Mendimi im dhe I çdo muslimani për Isain, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, është se ai është profeti I Allahut lartësuar, njëri prej profetëve më të zgjedhur të të madhit Zot. Është rob I Zotit dhe I dërguar I tij. Allahu I lartësuar e përmend Isain, Jezusin, Kur'an, inne methele Isa, inda Allahi ke methele Adem, khalaqahu min turabin, thumme kale lehu, kun fe jekun. Shembuli Isait, tek Allahu I lartësuar është si shembuli Ademit të cilin e kryoj prej balte, I tha bohu dhe ju bo. Ne pa tjetër, Isain a.s. e duam shumë, dhe nga dëshuria e madhe që kemi për të, është që ne zbatojmë një porosi të cilën ai e kalon. Ka ardhë, e përmend Zotin Kur'an, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismihi Ahmed. Dhe kam ardhë si një përgëzues për një pejgamber I cili do të vinë mbas meje I cili quhet Ahmed. Pra, njëri ndër emrat e Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Pra, ne e duam Isain. Kur pasojmë Muhammedin a.s., shprehim dashurin dhe Isait, sepse qojmë në vend një porosi për I porosive të ti. Duke pasuar Muhammedin a.s., ne jemi në rrugën e të gjithë profetve të Zotit gjithësis, ndërta edhe në rrugën e Isait a.s.